Një grup qytetarësh nga Feriza i kanë reaguar publikisht sot ndaj librit të historianit Muhammed Shabani me titull Degradimi i pavarësisë së Kosovës, i cili sipas tyre përbën një pamflet me përmbajtje pseudo-shkencore me shumë të pavërteta dhe i hartuar nga një pseudo-intelektual me ditë të kaluar të dyshimt. Me këtë rast Recep Sadiku por edhe Remzi Hasani, dikur si ish koleg të autorit, librin e kanë quajtur si një libër me pseudo-vlera nga një autor që dikur ka pasur një bagazh pro-jugoslav dhe diferencues. Unë asnjëherë s'kam reaguar për çështje personale. Por sot kam marrur të reagoj së bashku me kolegët dhe me të gjithë ata që mendojnë se unë për një kauz të madhe ku ne sot frymojmë, ku ne sot jetojmë, ku ne sot jemi të lirë. Ne sot kemi ardhur të mbrojmë gjakun e dëshmorëve, luftën e shenjtë të UÇK-s dhe krerët e tyre të cilët përbëjnë pjesën piramidale të udhëheqjes dhe të sëndërtimit të ëndrave shekullore shqiptare. Pra, derisa ky pseudo-autor denoncon në mënyrë tendencioze Thaçin dhe Kadriun, njën e quen kriminel dhe tjetën shitës të tokave, atëherë unë shtroj pyetjen. Kush është vallë ky Muhammed i cili tentonte edhe atë autonomi të vogël që kishtë të narënante dhe të nabënte një me Serbin. Në libër shpërfaqet edhe demagogjia. Shpërfaqet demagogjia sepse nuk ka faktografi. Autorit të nëton të manipuloj me krahasime banale, me krahasime të cilat nuk janë të argumentuara. Në njërën anë të nëton që të jetë dëshamir i luftës dhe në anën tjetër kundër krerëve të saj të cilët sot gjenden në Hagë. Ma shumë jemi rujt pe Muhammed Shabanit se pe Serbe, se te ata s'kemi prit kur, s'kemi besu kur jo. Kur është dik fotografia e titës 1985, në shkollën Zener Ajdini, Muhammed Shabani për me randu kolekt e ti, thot, është ditë se komendo diçka e tijel. Sa shëmëtartë po pinë cigare me nëzantë, dhe thot, s'pari me i poshtru, mandej me i ndëshku, edhe sigurisht me ablu e uzu. Muhammed Shabani edhe në vitin 99, kër u bon ato të bimet të nëndërit, debati për ndrime kushtetuse, asë një nuk ka orë. Kur ka orë? Ka orë vetëm kër kemi shkun të bimet nëndërit, edhe ndryshën nga ketë ne, për me hymen e të bimet, mos më rrë ka ka fotografinë e titës. Se tash këmë dëgju që Fadile Hoxha bequn kriminel, e Fadile Hoxha ka qenë argati titës, qaqë sa ka qenë, këtës mund të vlerësojnë, është punë e hulumtuzme, dosjeve, po e ka morë se nuk ka dashtë me urra. Për me te, për këta dy kanë vënë theksin edhe të fakti se publikimi i librit koincidon edhe me gjykimin që po zhvillohet në Hagë ndaj krerëve të UÇK-s, duke vënë në dukje se kjo po bëhet me qëllim të denigrimit të luftës dhe bartësve më meritorë të saj komandantëve. Të gjitha këto libra nuk janë libra të cilit janë shkruar aty për aty pa menduar dhe pa bërë analiza politike, si profesore. Ka një tendencë, një qëllim që të rëndojnë dosjen e UÇK-s dhe krerët e saj të dënohen më rand. Por kjo nuk është, kjo është libri tani që ka dalë në skenë. Po këta janë njerëz të cilët ka herë kanë punuar dhe u kanë dërguar shërbimeve sekrete serbo-ruse informata për të themeluar gjykata. Dhe tani është shpërfaqja e ndonjërit në mënyrë të hapur e disa të tjerë në mënyrë të fshehur përmes prapaskenave të ndikojnë që këta lider të pavarësisë dhe arkitekt të pavarësisë dhe shtetë ndërtimit dhe lirisë të dënohen, sepse në gjene e kanë luftën kundër qërinimit. Janë mësuar që të bashkëtojnë me shi dhe gryka e plumbave të luftës jo ka djegur jargonin e përbashkët me shki. Prandaj i urejnë krerët dhe gjithë luftëtarët tjerë. Dhe të di Muhammed Shabani, atë që thot për thoqin, historia nuk onë thoqin, historia nuk onë Muhammed Shabani. Nëse ka deshta dhe unë, ma shumë se thoqin, pësë ka urmi për i luftës. Ose me u fut në te. Librin që kam lexu, Muhammed Shabani për mes personaliteteve do në me glorifiku vetën. Thot se akademik janë vetëm Ali Hadri,
Por kur o denu Ali Hodri, kjo ka qenë vijën e diferenciatorve të Ali Hodrit, edhe të tjerve dhe vitet 90. Ate e dim na që kemi jetu bashkë me te. Thot edhe Vjosa Osmoni, unë nuk e di ko këshin hudi për te. Apo ndështë është pavlerë. Edhe plotë të tjerë, Gazmen Zoj me Femi Agone, plotë të tjerë që kanë qenë aty. Tjetra, thot që është i padrejt në tekst, thot që thot që ka bo gabime në të farë bisedimet me Sërbinë, po më starën, se thot që ka hymë bisedime pasi Sërbia ka dorë pe Kosovë. Autori këti libri Muhammed Shabani ndodhe në pushimi e shvendit gjatë komunikimit me të ka thënë se me kohë dhe të reagojnë dhe këtyre kualifikimeve të paracitura nga këj grupë.